Në sitet e trashëgimisë kulturore në Lubinën e Drinës kanë nisur rilevimi arkeologjik ditën e sotme. Me specialist italian realizuan fotografime dhe filmime nga ari në parkun arkeologjik Antigone Adrianopol. Në fund të këtij ditari informativ do të mund të ndiqni një material të zgjeruar në lidhje me këtë tematik, vijojmë me të tjera informacione. Në sitet e trashëgimisë kulturore në Luginën e Drinos ka nisur rilevimi arkeologjik, një bashkëpunim i specialistëve italian me organizmat e trashëgimisë kulturore në Gjirokastër. Ditën e sotme specialistët italian realizuan fotografime dhe filmime nga ajri në parkun arkeologjik Antigone Adrianopol. Specialistët italianë me mjete fluturuese tip dron realizuan ditën e sotme fotografime dhe filmime ajrore në sitet arkeologjike të Adrianopolit, Frashtranit dhe Jorgucatit, si dhe në pasuritë të tjera arkeologjike të Luginës së Drinos. Kjo nisme e cila realizohet në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Kulturës Kombëtare në Gjirokastër dhe Parkun Arkeologjik Adrianopol Antigone, synon nisjen e procedurave eksperimentale të rilevimeve arkeologjike. È stato già programmato un piano di volo. Jemi një grup specialistësh italian të cilët po punojmë këto ditë në sitet arkeologjike këtu në Gjirokastër, duke realizuar filmime dhe fotografi nga ajri me mjete tip dron. Kjo është një teknologji bashkohore e cila përdoret gjithësisht në Itali për realizimin e imazheve të ndryshme në objekte të trashëgimisë kulturore. Kjo është një teknik bashkohore për realizimin e filmimeve dhe fotografimeve nga ajri të objekteve të trashëgimisë kulturore. Modello digitale in 3D del parte della drone sense një mjet fluturues i telekomanduar në të cilën mund të montohet një aparat fotografik apo një kamerë fluturon mbi sitin arkeologjik duke sjellë imazhe me një cilësi të lartë. Këto fotografi dhe filmime nga ajri do të jenë pjesë e rilevimeve arkeologjike të zonës dhe realizimit të hartave të veçanta në këtë drejtim. Ndërkohë edhe në parkun arkeologjik të Antigones ne do të realizojmë të njëjtën gjë duke kontribuar për promovimin e vlerave të sitit arkeologjik. Facciamo anche altre cose sono Specialistët italian të fotografimeve ajrore në bashkëpunim me organizmat lokal të trashëgimisë kulturore, po realizojnë fotografi dhe filmime nga ajri edhe në qendrën historike të Gjirokastrës. Kërkimet dhe studimet arkeologjike të palës italiane në bashkëpunim me specialistët shqiptar po kontribojnë në zhvillimin e territorit nëpërmjet njohjes, mbrojtjes dhe vlerësimit të pasurive arkeologjike të Luginës së Drinos.